Më në fund, sepse kemi kërkuar shumë, një ndër emrat më in të showbizit, Instagramit, YouTube-it. Partnerja e një prej reperve më të njohur në Shqipëri, dhe jo vetëm, Ledri Vulës, është sot këtu me ne. Ladies and gentlemen, Sara Hoxha! Sara është hera e parë, ever, që Sara po bën një intervistë që është për para kamerave, por që ne jemi shumë rehat, këtu se jemi si në shpi. Jemi shumë rehat. Është hera e parë dhe ndihemi shumë privilegjuar që te Goca dhe Gra, Sara po je për herë të parë ekskluzivisht një intervistë, sepse njerëzit janë shumë kurioz të dinë për ty. Duke qenë se të shohin vetëm te vlogu, Instagrami, po nuk kanë dëgjuar asnjëherë në një intervistë. Jo, asnjëherë, vetëm në Instagram. Dhe si ndihesh tani, ke kështu siklet? Kam, jo shumë, po shumë siklet, po shqyqyrja me ty këtu edhe pak më chill do e marrën. Unë fakt doja të bëja pytjen që të gjithë duan të dinë të parën. Si është, ti është Sara Hoxha, në aspektin mama, personazh publik, partnerja e një personazh gjithashtu shumë të njohur. Përveç se që jam mami, është e njëjta gjë siç është për ty të jesh Armina ose siç është për dikë tjetër që është vetvetja, nuk e ndjej atë Sara Hoxha, Sara Hoxha siç e bëjnë sa njerëz, ashtu siç e formulove edhe ti pak pyetjen. Fakt, siç kam qenë gjithë jetën time, unë edhe kur më njohin njerëzit në rrugë, mua më duket sikur i njohë edhe unë atë dhe, hej! Nuk, se ndjej atë që unë tani jam personazh publik, më shumë ndjej kur jam me Ledrin në rrugë dhe Ledrin njohin dhe kam atë sikletin që mos sikletoset Ledri, po kur jam vetëm edhe njerëzit më flasin, jam shumë normal, janë gjithë shokë, shoqe. Të gjitha në gocat që si jemi bërë mama akoma, po dhe ato që janë mama. Duam të dim qa tips, si e menaxhon kohën me poem, si është tjesh mami. Unë kam shumë ndim dhe jam shumë... Që është mami Ledri ndima? Është mami Ledri dhe është ndima kryesore, po që nuk janë të gjithë në këtë lojë situatë dhe përndaj nuk them do të bëni sa më shumë fëmi, se me shumë dëshirë dhe të bëni fëmi, se nuk është aqe vështirë sa që ma kanë bërë mua në fillim, që mua ma kanë bërë të tmeshme në fillim, nuk do kesh më gjumë, nuk do bësh më këtë, nuk do bësh do të më atë, dhe për mua nuk është se ka i qenë me vërte ashtu, po kam vuajtur pak me pjesën pas lindjes, dhe mendoja se isha shumë e informuar, ndërkohë që nuk isha fare informuar se për gjëra që më ndodhi. Mbas lindjes unë flisja vetëm me nëna. Do më thënë, gjithë shoqet e mia që nuk janë nëna, unë nuk doja ti takoja, sepse mendoja që nuk më kuptonin dhe kisha shumë nevojë për një nën që të më thonte edhe unë e kam kaluar të njëjtën gjë, do të kaloj. Kështu. Si më çdo hall, kur ke halle të njëjta me ato njerëzit lidhesh më shumë. Po që është gjëja më e bukur që mund të ndjej një person, mendoj unë. Unë tani kur të mbarojmë këtu mezi pres ti ikin shtëpi se e di që më pret poi edhe ti po bëj Sara po bënte video call me poin se mendoj në kaq pak kohë do të mori malli. Po më merr shumë shpesh malli dhe është ai gëzimi që kudo që jam nuk them asnjëherë o zot përfundoj, mbaroj sikur të isha akoma atje, po them o zot shqyr se kur nuk e kam gocën në vetë. Shqyr që mbaroj që ti ke sa më shpejt e goca. Nga çka kam vënë re dhe Ledri të ndihmon, dhe ju të dy keni një kështu që bëni shaka me njëri tjetrin nga ajo video që ti ke nxjerr kur ishe 7 xhan. Pastaj ai për ditëlindjen tënde, un kur pash atë video isha kështu po torta se nuk e dija që ishte shaka dhe kur të pash ty ti isha kështu e zgënjur që domethën si mund ma bëje këtë? Çan djeve. Nuk e dija e ke parë vlogun. Po. Që kam bërë, po të vlogu e kam thënë e ke bërë kastile se... Po e bërë e pastaj e the, po në momentin e parë ishe kështu. Se nuk dua tani t'ja prish edhe surprizën, se ishte gjysmë surprize, gjysmë prenku. Unë e kuptova që nuk ishte torta që unë kisha parësit për ditë lindja. Kështu që momentin e... E kuptove që në fillim? Në momentin që e hodhi, unë të më thënë u shokova pak, po e kapa shumë shpejt filmin. Po, kurse prengu që i bëra unë Ledrit ishte shumë i rëndë. Të më thënë Ledri aty u mërzit shumë. Edhe... Në basa saj u mërzit. Po, edhe shpresoj që mos ma kthej këtë prengun. Se të gjithë... A i më të vetën të ka këthë kështu që ti thuaj që u të më rroba në ratë torta dhe kaq. Në fakt, ne këtu kemi dy gjërat përbashkëta, sepse edhe unë si ti jemi përveç se përfaqësojmë ato
që ne përfaqësojmë në rrjetet sociale apo në publik, të dy jemi me dy partnerë të njohur. Dhe shpesh herë komentojnë në Instagram ose në YouTube njerëzit që nuk na njohin. Dhe doja, sepse unë të gjënë fillime kam përjetuar shumë keq, pjesën e hate, komenteve negative në rrjetet sociale. Dhe doja të dija për shumë ti si Sarë, si e ke përjetuar, si e përjeton, si ndihesh me pjesën e komentuesve të mirë ose të këqij? Të vinë për shumë 100 mesazhe të mira, të vjen një mesazh i keq, edhe i hedh poshtë 100 mesazhe të mira. Të më thënë, ndonjëherë janë njerëz që të dërgojnë mesazhe janë aq të vrasin, do më thënë, me ato fjallë aq shumë, po që me të drejtën, e kam menaxhuar shumë mirë se unë kam qenë në rregull me veten time dhe unë e di që jam akoma në rregull edhe për aq kohë sa unë do jem në rregull me veten time dhe me Ledrin, nuk do më bëj diçka një mesazh që më vjen nga një person që unë nuk e njoh, nuk e di kush më ka dërguar mesazhin. Më shqetëson pak, edhe kur mendoj se si do rritet poem, se si do jetë e gjithë e ardhmja e këtyre rrjeteve sociale, sepse duhet të jesh vërtet shumë e fortë që ta përballosh, të të vijë një mesazh i keq që të turoj vdekjen bie fjala edhe ti të thuash më vaje. Por që flasim çik për gjëra më të bukura. Ti je shoqë ngushtë në dhuratat dorën. Po. Si ka lindë miqësia, si keni marrëdhëniet me njëra tjetrën? Dhuratën unë e kam takuar nga Ledri, sepse shumë vjeta mendojnë që unë e kam takuar Ledrin nga dhurata, por jo. Edhe mbaj mend ditën kur e kam takuar, kemi qenë afër studios në një lokal, dhe thjesht ka ardhur dhurata, edhe unë dija gjermanisht, ajo dinte gjermanisht dhe ishte shumë, ti di me fol gjermanisht? Po edhe ti di me fol gjermanisht, edhe pastaj kemi fol vetëm gjermanisht, edhe kështu kemi... Jemi bërë shoqë, do më thënë që momentin e parë, edhe kemi ndruar numrat, pastaj jemi takuar pa Ledrin, kemi pirë kafe dhe kështu na ka vjen. Do më thënë shumë nice, është gocë që të shpuqet mua beti. Dhurata është gocë flori. Si që ka emë, dhurata. Dhurata është shumë njëri i mirë. Ta shti unë, do të bëdhe një pyti që jam kërës dhe në qikë vetë, për Dua Lipën. Si ishte Dua Lipa kërë takove? Dua Lipa ishte shumë e mirë. Unë e takova shumë pak, se vetëm pim një kafe familjarisht edhe ato kishin qef që ta takonin pojn. Tani unë faktin që Dua Lipa ka qenë ishe dashur a Ledrit dhe unë e takova edhe unë aq veta sa më kanë thënë që ke bërë shumë mirë, më kanë thënë edhe që si mund ta bësh ti këtë gjë, që është diçka që unë nuk e kuptoja fare, se unë them shqyqyr që ka qenë Dua Lipa dhe jo dikush tjetër. Do të thonë ja jap dorën për këtë fjesë. Po, është një kështu. Gjë e mirë. Po, është një pikë më shumë. Është një pikë. Po që se di unë vetë nuk e vras mendjen për gjëra që kanë qenë para meja. Ashtu siç edhe Ledri nuk do ta vrasë mendjen për gjëra që kanë qenë para Ledrit edhe ti për partnerin tënd. Po sepse çdo njeri ka një të shkuar. Sepse ne nuk kemi lindë bashkë. Do më thënë, unë e di që Ledri nuk lindi dhe më njofti mua edhe ne, kur unë isha 25 vjeç, 26 vjeç e njofta Ledrin edhe u bëm bashkë. Unë e di që a i ka një të shkuar, ashtu si që edhe me Dafinën që njerëzit më shajnë si mund të takosh e Dafinën edhe si mund të rish me Dafinën, mua më duket shumë gjë normale, mua Dafinën më pëlqenë, edhe Dua Lipa më pëlqenë, janë shumë njerëz të mirë, na e cunë mua beti. Kjo gjëja që unë kam bërë, të regon që unë jam rehat me veten time, jam konfident dhe nuk mund gjelozoj për ishtë dashur në Ledrit. Unë vetë nuk e ndjej si gjëtë keqe, pra ndaj e kam bërë edhe do e bëja prapë. Po, dhe faktikisht, mesajet mos u merë, hiqë mesajet, merë gjën e mirë që ka njërës që këtë gjëtë do e vlerësojnë shumë. Po, është përsa. Edhe unë me ndoj si ty, dhe kam menduar gjithmonë, dhe sidomos ku njerëzit ruajnë marrëdhëniet mira njerëzore, është gjë më normale. Dhe kjo gjë tregon pikërisht konfidencë tek vetja, sepse ti e di kush je, di me kë je ti me atë person tani dhe nuk ka rëndësi domethënë e shkuara. Sara më çoi ca foto që ç'a do vishte sot. Që vetë kombinoheshim pak. Dhe kishte veshur një crop top, një bluzë me një pal pantallone që mua më kujtuan Britney Spears te kënga Crazy dhe ja thash. Kështu që dua të di tani me burrin që e ke këngëtar. Gjithkohës backstage koncerte, vetë do këndoj edhe një herë? Un kam shumë qejf të këndoj, po nuk kam zë fare. Domethënë, kështu,
i vën gishtat në vesh njerëzit kur fillojnë të këndojë dhe kështu që nuk i futen fare as rrugë. Nuk i futesh. Edhe unë ashtu jam. Që edhe pse më pëlqen shumë, po që... E skipim pjesën e këngës, këndojmë vetëm makinë kur jemi vetëm. Po, edhe ti dhe Sara Hoxha, Sara e Ledionit dhe Sara Ledrit këshu ndaheni. Pra. Dhe është një gjë shumë fani, sepse kur thua Sara Hoxha duhet pyesësh kush, e Ledrit apo e Ledionit. Çfarë keni pas një moment që ka ndodhë një nga tres, një gjë për të qesh, ose një gjë se duke qënë se keni të dyja emrat, ose që dikush është nga të arruar me Sarën? Gjithë kohën. Të më thënë tani që Sara është atë zanë, mua më vinë edhe e-mail nga doktorat e Sarës. Sidomos kur ishte Big Brother, na kanë masakruar të dyjave, të më thënë. Më vinë të mua t'i këtheja përgjigje njerëzve. Po, edhe kur ka Sara ditë linjen, Sara Ledionit, më urojnë edhe mua, kështu që ka edhe anë të mia dhe anë të këqija, po. Që njerëz mos u ngatroni më. Sara Ledrit dhe Sara e Ledionit. Ose e Lorit. Ose e Lorit. Po mirë, se më kujtohet Big Brotherin. Ti vet, ke një plan për shumë për të futur në ekran, ose në një projekt shu ala Big Brother, këte nga topi, në një gjë? jemi në diskutime për një projekt. Dhe ka mundësi të bëhemi shumë shpejt komshia të këtoj, po nuk është akoma e sigurt. Kështu që kur kjo... Ky po është një lajm që na bërë super kurios, tani sa ta mbyllim do fillojë dhe unë të pyesë që bëhet vërtet. Nuk është akoma e sigurt, nuk kam akoma informacione të të jap, po nëse do bëhet, do jetë diçka nice që do dalë. Super, shikom pra që... Jo Big Brother, po okay. Nuk e lejë do të jetëm për 3 muaj. Në dhe një tip tjetër, jo Big Brother, por që është super, prap e shikon që je duke u futur kësaj gjës, edhe pse do kesh kamera e tjere tjere, po... Nuk i dihet akoma, Armina. Okej, po e mbyllës, po e zjas më atërë. Në fakt, unë, Sarë, do dhe edhe një mesaj për Poin. Që do të thosht të Sara Poit pak më të rritur, kur ajo të ketë mundësin që të ta digjoj këtë intervjist, që mesajë do t'i jepje kocës? Musë qaj. Unë nuk e imaginoj do të fare që po i do rritet një ditë dhe do i shikoj këto intervjistat e mija dhe do thotë mami sa e shumë tut pas ke qenë. Ja. To, ose sa e bukur pas ke qenë. Ja, të do të unë thjesht të doja që ajo të përpiqe gjithmonë që të ndiqte gjithmonë atë gjë që e bën atë të lumtur. Shumë faleminderit, Sar. Ishte super kënaqësi kjo bisedë me ty, pa. Edhe që të kisha këtu. U kënaqem. U kënaqem vërtet. Dhe neve takohemi në studio.